Sipas ligjit 84/2016 përcaktohet si organ ndihmës i organeve të vettingut struktura përkatëse e prokurisë përgjithshme. Vlen të theksohet se kjo strukturë, drejtoria e inspektimit, përgjatë vitit 2017 nuk ka ekzistuar, duke e krijuar një vështirësi dhe duke ndikuar negativisht dhe në procesin e rivlerësimit profesional të prokurorëve. Kjo deri në muajin shkurt 2018, kur rezulton se Komisioni i Pavarur Kualifikimit nga Prokuroria ishin dorëzuar raportet vetëm për 24 subjekte, duke pasjell një vështirësi shumë të madhe në procesin më të rëndësishëm që mbart reforma në drejtësi, që është pikërisht procesi i vettingut.